Laçi, Thumana dhe Shiagu do të jenë zonat e para kur do të hapen kantirat e ndërtimit për banorët e prekur nga tërmeti 26 nëntorit. Në mbledhjen e katërt të Komitetit Kombëtar të Rindërtimit, Kryeministri Edi Rama ka deklaruar se shumë shpejt do të nisë rindërtimi në këto qytete me hapa të avancuara. Kemi përfundimisht zonat e përcaktuara të zhvillimit, ndërto kemi planet e avancuara të Laçit, të Thumanës dhe të Shiakut, që janë tre zonat ku rindërtimi do të nisë më shpejt se sa në zonat e tjera. Kemi modelet e banesave individuale, që do të thotë që jemi gati që në ditët e ardhshme të dalim në procedurën e garës hapur ndërkombëtare për të ftuar kompanitë që do të ofrojnë suportin. Nga ana tjetër, Ministri i Rindërtimit Arben Ametaj bëri me dije se janë ende 10.023 vetë që vjojnë të qëndrojnë në çadrat, teksa sa i përket bonusit të qeras, sqaroi se atë përfitojnë 12.000 familje. Duke u ndalur tek aplikimet online, ai shtoi se deri më tani janë regjistruar 14.000 raste. Ametaj tha edhe se 1.455 leje janë dhënë me procedurë të përshpejtuar. Ministri i Rindërtimit ka publikuar modelet e shtëpive që do të ndërtohen të prekurve nga tërmeti. Ametaj tha se ka element antizizmik dhe se do të jenë të modelit 1+1 apo 2+1 dhe 3+1. Modelet e banesave, këtu duhet të ndaloj një sekond, vetëm dije kemi përfunduar, pra enti kombëtari banesave ka përfunduar procesin e marrjes së modeleve, zyrtarisht të modeleve, të cilat janë bazuar në teknologjinë e re modulare. Këto do të jenë modelet me tipologji 1+1, 2+1, 3+1 në bazë të ligjit. Teknologjia është e avancuar, është me le të themi me element antisizmik të standardeve europiane. Sa u përket dëmeve, Ametaj tha se janë 51.026 ndërtesa të inspektuara, nga të cilat 8.925 janë shpallur të pabanueshme, 357 pallate janë inspektuar thellësisht, 115 janë për të shëmbur dhe 242 për të rikonstruktuar, 1.523 shtëpi private janë për të shëmbur. Në shkolla, 79 të inspektuara, 62 janë për të rikonstruktuar.